koalicionin bashkëfitojmë pas 15 majit. Si është ky koalicion? Ishte koalicion zgjedhor dhe koalicionet pas 15 majit zgjedhore kanë atë fleksibilitetin e tyre dhe efektivitetin e tyre. U morën 500.000 vota, apo jo? Kandidatët e Partisë Demokratike ishte imponuar dhe pse jo e duhura, pse mos ta fusim, tek e duhura si pas dhe rrethanave e duhura dhe si pas funksionimit politik. Një parti politike që është në opozit bën aleans me gjithë partit opozitare, majtat, qëndrës dhe djatha, dhe këtu as nuk ka as një loj stepje, sepse kjo është një praktik që e ka përdorur çdo parti. Unë habitem me atë pjesën tjetër PD-s që anatemon sot LSI-n. Me LSI-n kanë bajt qarkun e Elbasanit, nuk hyje, nuk guxoje dot se të dilte kryetari, ish kryetari i qarkut, thoshte unë dua këto të LSI se këto më mbajnë në edhe sot po i gjeti person del dhe anatemon LSI-n. Por kjo është për të qeshur dhe për vënë kujën në politikë se si ndryshojnë sjelljet. Pastaj vetë PD-ja që jemi ne PD-ja, kemi pas me aleancë me LSI-ne. Dhe vetë PS-ja që pas ka LSI në armike, në përmjet kësaj, këti mekanizmi aleance, arriti që të marri shumicën e votave në 2013. Kjo është e vërteta, edhe në pushtet lokal, më pas edhe është një mënyrë, sjellje politike normale në një situatë kur ekzistojnë shumë forca politike dhe janë opozitë, dhe do bësh aleancë opozitare. Rama tha, bashkohen gjithë qelpsirat, më thënë, jo politike, dhe kur vjen puna, më thënë, nuk u ngrit në herë një pikë pyetje, nuk pat një, në më thënë shprej morale kaq madhe, u pranua e keqa si kur ti ishte fruti më i ëmbël i parajsës, në rastin kur e ofroi Rama këtë të keqe të madhe dhe jo politike. Ndërsa, tani që PD-ja bën një bashkëpunim politik, po bashkëpunimi politik është bashkëpunim që vjen, jemi forca opozitare, dhe sigurisht kemi fuzionimet tona të qëllimeve, qëllimet tona janë rrëzimi i këtij pushteti dhe prisha e këtij mekanizmi dhe në momentin që ka një mision, ky është mision tani, nuk është detyrë politike. Gjithë forcat politike që janë opozitë, por dhe forcat që përfaqësojnë shoqërinë civile duhet bashkohen me politikën pa bërë politikë sepse nuk duam të marrim gjirin tonë si forca politike. Se ju po bashkohen me një parti tjetër, pjesa më e domosdoshme. Jo, po bashkohemi, tashi. Po bashkëpunoni, ndjes, lapsusim, po bashkëpunoni me... Se kundërshtova objekte, thashtu dhe më shumë, thashtu korecia gjusore. Po bashkëpunoni, jo. Po bashkëpunojmë. Po bashkëpunoni. Do bashkëpunojmë. E të roqë, e të roqë. Po bashkëpunoni me parti që janë me ideologjitë majtë, si është parti Ilirisë. Jo ideologjitë majtë, pse ideologjitë, e qëndrës majtë. Parti e qëndrës majtë. Po doja anon nga qëndra djave konservatore, pra e ka një loj branshi, po bashkëpunoni me një parti qëndrës majtë dhe nuk po bashkëpunoni dhe bashkoni dot me veten tuaj. Tani, ka një gjë që bashkëpunimet e partive politike nuk mund të ballafaqohen me bashkëpunimet brenda. Janë të dy enë krejtësisht ndryshme, sepse në Gjermani ka aleancë parti e djathtë me partinë e majtë për të bërë qeverisje, në shkallë e lartë e demokracisë ka dhe në vendet tjera. Që nuk arrim dot në atë. Dhe në Itali. Nuk arrim dot, po themi që mos futemi ke botat e çudis, ke botat e çudirave. Ndërsa këto dy enë janë krejtësisht ndryshme, do bashkohemi brenda. Ka mendime ndryshme, ka flukse. Një jetë politike dinamike brenda një force që lejon një shkallë demokracie të lartë, normal që duhet pranoj që ka dhe deviacione, themi, në atë pjesën e dëshirës për të qenë bashkuar të tilla. Dhe këto stimulohen edhe për shkak të kësaj lirie, dhënie mendimi apo marrje qëndrimesh brenda Partisë Demokratike. Ka dhe situata që e stimulojnë. Kur je në situatë opozite, tendenca për të shprehur mendime ndryshe është më e madhe sesa kur je në qeverisje, sepse aty goja bie pak më shumë, kafshohet gjua, se janë interesat, janë jo vetëm interesat personale, sot ka interesat forta personale, janë interesat që lidhen edhe me elektoratin, me gjërat e tjera, dhe gjithmonë sjellja politike nuk është ajo që mendohet, do të thënë është e kamufluar. Në opozitë nuk është e kamufluar. Në opozitë është e drejtë për drejtë. E çliruar, e drejtë për drejtë, akoma më e drejtë për drejtë, do të thënë ka përcen çdo lloj interpretimi se gjua drejtësi ta hajt ai kocka nuk ka, po kocka bluan. Kocka ka, po kocka s'ka, po kocka bluan. Dhe kjo pjesa pasaj fillojnë edhe se cili interpreton statutin, vendimit e gjyqësorit, ndërkohë që e din shumë mirë që ka një stimulim nga kundërshtari, armikun politik në këtë rast, për shkak të mekanizmave. Jo, më pëlqen ta ngrej në këtë nivel, sepse ata na targetojnë si të ktill dhe unë ti them kundërshtar dukem shumë shumë jo korrekt me pozicionin tim dhe me ata që unë përfaqësoj, po armiq. Dhe kjo është e vërtetë, se është janë armiq sistemit, jo të partisë. Po, apo